dërguari i fundit. Paqja dhe mëshira e Zotit qoftë me të. Lindja e profetit. Situata e botës përpara profecisë. Fëmijëria e profetit. Mrekullitë që ndodhën kur ishte i vogël. Ardhja e profecisë. Zbritja e Kuranit. Kush e mbështeti dhe kush i qëndroi pranë? Përhapja e mesazhit. Vuajtjet e muslimanëve në Mekë. Migrimi në Abisini. Përpjekjet për të vrarë profetin Muhammed. Udhëtimi i Sirasë dhe Miraxhit. Emigrimi në Medinë. Dhe çlirimi i Mekës. Historia e Muhamedit, të dërguarit të fundit. Vuajtjet e shokëve të profetit. Ashtu siç vuante vetë profeti, filluan të vuanin edhe shokët e tij. Abdullah ibn Mesudi ishte shumë i dobët. Njëherë, teksa po ngjitej në një pemë, ju zvuluan këmbët dhe shokët e tij filluan të qeshin, pasi ishin shumë të holla. Profeti i pa dhe u tha: "A qeshni me këmbët e dobta të tij? Për Zotin, ata janë më të rënda tek Allahu se vetë mali Uhudit." Njëherë, Abdullah ibn Mesudi qëndroi në këmbë para qabes dhe filloi të këndoi ajete nga surja Rahman. Kurejshët me njëherë rrethojnë dhe fillojnë të godasin me çdo mundin. Shokët e tij shkojnë dhe e shpëtojnë prej tyre. Megjithëse ishte rrahur keq, ai pa nga shokët e tij dhe u tha: "Për Zotin, do e përsëris të njëjtën gjë të nesërmen." Të nesërmen shkon përsëri tek qabja dhe me zë të lartë fillon të këndoj Kur'an. Kurejshët e rrethojnë përsëri dhe fillojnë ta rrahin më keq se një ditë më parë. Pasi e shpëtojnë shokët e tij, u thot përsëri: "Për Zotin, do ta përsëris të njëjtën gjë të nesërmen." Por profeti i tha: "Jo, jo, mjafton me kaq." "Për Zotin, o i dërguari Allahut," i thot përsëri, "nuk më janë dukur më të dobët se sot." Njëherë, Ali ibn Ebi Talibin e pyetën se kush ishte njeriu më trim prej tyre. Ai tha: "Ebu Bekri." "Po pse e pyeti?" Ali u i tha: "Njëherë, profetin e rrethuan kurejshët tek qabja dhe njëri e godiste, tjetri e shtynte, kurse i treti e tërhiqte për rroba. Në ato momente vjen Ebu Bekri, i cili filloi të shtyjë dhe u thoshte: "A doni të vrisni një njeri për shkak se thotë Zoti im është Allahu?" Atëherë ata lanë profetin dhe filluan me Ebu Bekrin. Ukbe ibn Meiti e shtyu Ebu Bekrin, i cili u rëzua në shpinë. Ukbe hoqi nallanet që kishte veshur dhe filloi ta godasë Ebu Bekrin në fytyrë. Ebu Bekrit i u fry fytyra, sa që nuk i dalloi hunda nga sytë dhe humbi ndjenjat. Kur humbi ndjenjat, kurejshët menduan se vdiq dhe e lanë. Ashtu e mbajtën në krah dhe e çuan në shtëpi. Kur arritën në shtëpi, i tha nënës së tij: "Nëse mbetet gjallë, jepi të hajë dhe të pijë dhe mos e lejo të dalë pa kaluar 3 ditë." Pasi që u zgjua nga ajo situatë natën, përmendet Ebu Bekri dhe fjala e parë që thotë është: "Çfarë i ka ndodhur të dërguarit të Zotit?" Nëna ja kthen: "Lëre Muhamedin dhe shiko hallin tënd." Por Ebu Bekri i tha: "Për Zotin, nuk do të ha dhe nuk do të pi derisa të qetësohem për të." Shko tek Fatime bintu Hatabi, motra e Omerit, dhe pyete se çfarë ndodhi profetit. Shkoi nëna e tij dhe e pyeti motrën e Omerit për profetin. Por ajo i tha: "Nuk di gjë," pasi kishte frikë nga Omeri se mos merr vesh se ka pranuar Islamin. "Por nëse dëshiron, mund të vij me ty." Kështu, vajti në shtëpinë e Ebu Bekrit. Me të parë, ai i pyeti për profetin dhe Fatimia i tha: "O Ebu Bekër, nëna jote është këtu." "Mos ki frikë," i tha Ebu Bekri. "Ajo është me ne." Atëherë Fatimia e qetësoi dhe i tha që është mirë. Ebu Bekri u tha përsëri: "Për Zotin, nuk do të ha dhe nuk do të pi gjë derisa të më mbani dhe të shkoj ta shoh me sytë e mi." Kështu, duke u mbajtur tek nëna dhe Fatimia, u nis për në shtëpinë e profetit. Me të arritur dhe të parë profetin, ai tha:
Faleminderit o Zot. Profeti shkoi dhe e përqafoi fort. Ebu Bekri për të qetësuar profetin i tha: Unë nuk kam gjë i dërguari Allahut përveç fytyrës. Kurse Bilalin e nxjerrin në shkretëtir, në kulmin e vapës. E shtrin për tokë dhe i vendosin si për kraharorit një gur që e mbanin 10 rabura. E rrihnin me kamxhik dhe i thoshin: Kështu do të heqesh derisa të vdesësh. Kurse ai nuk thoshte fjalë tjetër, veç i vetëm, i vetëm. Ata i thoshin: Thuaj Lat dhe Uza. Kurse ai u akthente: Unë nuk di fjalë tjetër përveç kësaj. Ata e torturonin dhe më shumë pas kësaj. Ai u akthente: Dua ta them, por gjuha nuk e thotë dot. Nga muslimanët që torturoheshin, ishte edhe Zuberi ibn Avami. Xhaxhaji i tij e mbështilte në një rogoz dhe po shti ndiste zjarrin, derisa tymi e mbulonte dhe nuk merrte dot frym. Xhaxhaji i tij thoshte: Braktise këtë fe. Kurse ai i akthente: Nuk e braktisa të kurrë. Në këtë kohë ai ishte vetëm 16 vjeç. Si pasoj e kësaj, Zuberi u sumur në mushkëri, sa që profeti ja lejoj të vesh më ndafshin. Sad i bën e bivekasi, pas i pranoj islamin, nëna e ti i thoshte: Ose të lësh këtë fe, ose unë nuk do të ha dhe pi, deri sa të vdes dhe të turprohesh pas i vrave nënën tënde. Dhe me të përtet, ajo që ndronte 3 ditë pa ngrënë dhe papir, deri sa humbi ndjenjat. Pasi u përmend, Sad ibn Ebi Vekasi i tha: O nëna ime, për Zotin, nëse do të kishe 100 shpirtra dhe të dilnin njëri pas tjetrit, me qëllim që të lë këtë rrugë, unë nuk do e lija. Prandaj si të duash, ose ha, ose jo. Kur pakëm gulljen e tij, nëna hëngri. Me këtë rast, Zoti zbriti ajete të reja për respektimin e prindërve. Ne, njeriu ne kemi urdhëruar për sjellje të mira ndaj prindit të vet. E nëse ata të dy tentojnë që ti të më përshkruash mua, shok, për çka ti nuk e kurfar fakti, atëherë mos i respekto ata. Po në çështjet e jetës të kësaj bote, të kesh mirë kuptim ndaj tyre. Nga shokët që u keq trajtuan dhe vuajtën bashkë me profetin, ishte edhe familja e Jasirit. Sumeje bintu Hayat, që ishte mbi 60 vjeç atëherë, burri i saj Jasiri dhe djali i tyre Amari. Të tre kishin pranuar Islamin, por po keq trajtoheshin dhe torturoheshin rënd nga Kurejshët. Derisa po torturoheshin, profeti kalon pran tyre dhe u thotë: Duroni o familja e Jasirit. Pas i vend takimi ynë, është xheneti. Këto fjale trimëruan Sumejen. Ebu Xheli, nga zemrimi i madh, mori një heshtë dhe e goditi me të në vendin e nderit të saj. Kështu vdiq Sumeja, duke u bërë martirja e parë në Islam. Kështu shohim që njeriu i parë që pranoi Islamin, pas profetit, ishte grua. Ai që e forcoi dhe i dha vullnet pas takimit të parë me Xhibrilin, ishte po grua. Dhe tani, shehidi i parë në Islam është po grua. Dy ditë pas i vdiq Sumeja, vdiq edhe burri i saj Jasiri. Profeti kaloi pran djalit të tyre Amarit, i cili e pyeti: O i dërguari Allahut, a kështu do të vazhdoj kjo punë? Profeti ja ktheu: Duro Amar. Më pas ngre duart nga qielli dhe lutet: O Zot, mëshiroje familjen e Asirit, megjithse e ke bërë këtë. Pas 10 vitesh, në betejën e Bedrit, vritet Ebu Xheli. Pas betejë, profeti kërkon Amarin dhe i thotë: Gëzohu o Amar, se Zoti e mori hakun për nënën tënde. Nga ata që u keq trajtuan nga Kurejshët, ishte edhe Habab i bën Ereti. Ati ja hiqnin robat dhe e shtrinin me shpinë si për gurve të nxehur në zjarë. Ishte nishi i trupit të tij, ai që e shuan të nxecin e gurave. Një ditë, i lodhur me fyerjet, përbuzjet, torturat dhe padrejtësit që u bëheshin, shkoj tek profeti dhe i tha: A nuk e lutë Zotin për ne? A nuk i kërkon ndihmë dhe të nëndihmoj? Profeti ishte i mbështetur pas murit të qabes dhe u drejtua. Fytyra ju skuq dhe ju drejtua me fjalët: Për Zotin, që nuk ka Zot tjetër veç ti, ata që kanë qenë para jush, ndoshte që e merrnin dikë,
dhe ndanin më dysh me sharë. Me gjitha të, kjo nuk e bënte të braktis fenë. Për Zotin, ai do t'a plotësoj këtë çështje, derisa të udhtoj njeriu nga Sana në Hadramaut, pa pasur një frik nga kush tjetër, përveç Zotit dhe ujkut për delet e tij. Por ju jeni të nxituar. Shohim që profeti nuk e ledhatoi dhe nuk u përpoq t'i jap zemër. Kjo pasi e vërteta që të triumfoi, ka nevojë për burra të fortë dhe të duruar. Pëllumbat postar, kur u jepej letra për ta dërguar diku, fluturonin pa u ndalur, duke duruar erërat dhe shiun, derisa arrinin në destinacionin e duhur. Le të mësojmë nga një pëllumb në mënyrën se si e mban mesazhin dhe e dërgon atje ku është urdhëruar. Krahas vuajtjeve dhe torturave që hoqën muslimanët në këtë periudhë, fitues të kësaj betaje ishin muslimanët. Është një rregull që thotë që e vërteta dhe e mira gjithmonë do të fitojnë. Ata që fituan ishin Sumeje, Jasiri, Bilali dhe të tjerët, kurse humësit e vërtet janë Ebu Xhehli me shok. Në betejën e Bedrit, Ebu Xhehli u vra nga dy djelmosha të rinj musliman. Nëse e sheh që realiteti rreth teje është i mbushur me korrupsion, mashtrime, rrëshpëtitje të tjerë, mos ju dorëzo një realiteti të tillë, por lufto, se e vërteta patjetër që do të triumfojë. E mira dhe e keqja i ngjajnë shembullit të monedhave falsë që hidhen në treg dhe atyre të vërteta. Monedhat e falsifikuara, sado që të jenë përhapur dhe të kenë mbushur tregun, ajo që do të triumfojë është monedha e vërtetë. Nëse hyn në provim dhe kopjon, dije se je monedhë falsë. Nëse mashtron me ndërtimet, dije se je monedhë falsë. Nëse punon në media dhe publikut i paraqet programe shturse dhe larg çdo norme morali, dije se je një monedhë falsë. Këto parime duhet që fëmijëve tanë t'u angulisim në mendje. Allahu i madhërisëm në Kur'an thotë: "Ai e lëshon ujin, shiun, nga qielli, e sipas madhësisë së tyre, rrjedhin përroska. Kurse vala bart mbi vete shkum të fryr lart. Shkuma e ngjashme është edhe ajo kur shkrihet në zjarr për të përfituar ndonjë stoli ose ndonjë mjet." Kështu, Allahu sqaron shembullin e të vërtetës dhe të pavërtetës. Përsa i përket shkumës, së ujit apo të metaleve, ajo hidhet si mbeturin, ndërsa ajo që u sjell dobi njerëzve, ajo mbetet në tokë. Historia gjithashtu na mëson që ata që jetojnë vetëm për interesat e tyre vetjake, gjithmonë kanë përfundim jo të mirë. Një pikë tjetër e rëndësishme dhe që ja blen të analizohet, është se megjithse disa prej muslimanëve u vran dhe të tjerë torturoheshin në mënyra më çnjerëzore, asnjë nga muslimanët dhe shokët e profetit nuk përdori dhunën për t'u hakmarrë. Megjithse si arab të asaj kohe, të gjithë ishin gjaknzehtë. Asnjë prej tyre nuk ktheu diçka, asnjë nuk shkatroi, dhe asnjë nuk vrau për t'u hakmarrë. Megjitha kjo, pasi diçka të tillë nuk e pranon mesazhi dhe rruga e profetit. Këtë e përmend dhe në një ajet në Kur'an, i cili u shpall për të njëjtin problem. A nuk i vure re ata, të cilve ju patë thënë: "Ndalni duart tuaja prej luftës, e faleni namazin dhe jepni zakatin." Njëherë, Sad ibn Ebi Vekasi, gjatë një zënke me një jo besimtar, e qelloi atë dhe e gjakosi në kokë. Nga kjo ngjarje profeti u zemrua shumë me Sadin. Edhe pse keq trajtoheshin, muslimanët ishin të qetë dhe nuk revoltoheshin. Kurse Kurejshët, me gjithë se ishin torturuesit, jetonin kulmin e revoltimit dhe zemrimit. E habiçme është se e të gjithë personat që i keq trajtonin muslimanët, si Ebu Xhehli, Evelid ibn Mughire, As ibn Baili, fëmijët e tyre pranuan Islamin më pas, si Halid ibn Velidi, Ikrime ibn Ebi Xhelili, Amr ibn Asi. Edhe pse muslimanët u keq trajtuan prej tyre, ata vazhdonin në rrugën e tyre, nuk fyen dhe nuk u hakmorën ndaj tyre, me qëllim që fëmijët e tyre të mos i pengon të kjo për të pranuar Islamin. Në një rast, kur muslimanët morën rob një prej Kurejshve, Suhej ibn Amr, Omeri i tha profetit: "Më lërë t'ja nxjerrë dhëmbët e parë, u i dërguar i Allahut." Por profeti ja ktheu: "Jo, Omer, të ndoshta vjen një ditë që thot një fjalë të mirë, me të cilën kënaqë Zotin dhe të dërguarin e tij." Islami Hamzait dhe Omerit,
Në mes të kësaj krize dhe vuajtjesh, Zoti i nderon muslimanët me Islamin e Hamzajt dhe Omeri ibn Hatabit. Gjatë kësaj kohe, Hamzaj merrej vetëm me gjah. Çdo ditë merrte kalin dhe dilte në shkretë të tirë për të gjuajtur. Ati nuk i bënte përshtypje asgjë tjetër veç gjahut. Një ditë, derisa kthehej nga gjahu, i del para një vajzë dhe i thotë: "O Hamza, si pranon të shkosh për gjah dhe nuk do t'ja dish se çfarë ndodh djalit të vëllait tënd?" Ishte vajzë që e mbante besimin të fshehur. "Po, çfarë ka ndodhur?" pyeti Hamzaj. Ajo i tha: "Ebu Gjeli e ka ofenduar dhe lënduar si kur më par Muhammedin, kurse ti del për gjah." Hamzaj mori harku në dorë dhe unis drejt qabes. Kur arriti atje, i largoj njerëzit që ishin grumbulluar, derisa arriti tek Ebu Gjeli, të cilit ju drejtua me fjalët: "A e fyen duke qenun në fenë e ti?" Dhe me harkun që kishte në dorë, e goditi kokës dhe i tha: "Ma kthe po ta mbajti." Një nga të pranishmit e pyeti: "A je bërë musliman, o Hamza? Nëse mundesh më kthe." Ju përgjigj Hamzaj: "Po, dëshmoj që ai është i dërguar i Zotit, dhe nuk ka gjë që më pengon për këtë." E Bugjeli u tha të pranishmëve, të cilët u revoltuan: "Lëreni të qetë, se ja ofendova djalin e vëllait." Më pas Hamzaj filloi të mendohet mbi atë që tha më parë, pasi i kishte thënë pa u menduar mirë. Por tani, nuk bënte ta kthente fjalën. Kështu vepron Zoti kur dëshiron ta udhëzoj dikë. Nga emrat e tij është edhe El Hadi, udhëzuesi. Atë natë nuk vjeti, duke u menduar për atë që kishte thënë. Të nesërmen shkon tek profeti dhe i thotë: "O djali vëllait tim, kam rënë në një hall që nuk di si të dal prej tij, pasi e kam shumë të vështirë." Profeti e ftoi të pranoj Islamin. Hamzaj ia ktheu: "Dëshmoj se ti e thua të drejtën. Prandaj shfaqe fenë tënde dhe mos ki frikë, se mua me vete më ke." Kjo ishte surpriza e parë për profetin dhe shokët e tij. Surpriza e dytë është kur Omeri ibn Hatabi pranon Islamin. Nëse Hamzaj e pranoi Islamin atë çast, Omeri do të kaloj disa kontakte të ndryshme me profetin dhe me musliman të tjerë. Kontakti i parë: sa herë që profeti gjente dikë për t'i folur rreth Islamit, do befasohi nga Omeri, i cili e detyronte personin të largohej. Profeti nuk i thoshte gjë, megjithse i largonte njerëzit. Njerëzit, sa e shihnin atë, largoheshin pasi e kishin frikë. Në një rast të tillë, profeti i tha: "Omer, as natë dhe as ditë nuk po më lë të qetë." Kontakti i dytë: a i kishte një sklave që kishte pranuar Islamin. Një ditë e merë dhe fidon të arrah me kamxhik derisa u lodhë. Sklavja, kur e pa që u lodhi, tha: "A e shikon se si të lodhi Zoti, kurse mua më ka dhënë forcë. Për Zotin, unë nuk jam lodhur as pak." Omeri tregon më pas që hera e parë që fillova të ndjej diçka për Islamin, kur më foli kështu sklavja ime. Kontakti i tretë: tregon vetë që kam qenë larg çdo gjëje që kishte lidhje me Islamin. Çdo natë që ndroja deri në agim duke pirë me shokët e mi. Një natë shkova tek vendi ku mblidheshim, por nuk gjeta asnjë atje. Shkova në pijetore, por edhe atje nuk gjeta njeri. Duke menduar se ku të shkoj, më lindi një mendim që të shkoj dhe të bëj tavaf te qabja. Shkova atje dhe pash që aty ishte Muhamedi duke u falur. U afrova dhe fillova të dëgjoj me vëmendje ato që lexonte. Me që nuk ishte tjetër kush, profeti lexonte me zë të lartë nga surja El Haka. Derisa po dëgjoja, po mendoja me vete që këto që po lexon janë të ngjashme me vjershat. Në atë moment dëgjova që profeti po lexonte: "Ai nuk është fjalë ndonjë poeti, po ju nuk besoni." Atëherë mendova: janë fjalë të një pallxhori. Në atë çast dëgjova që profeti po lexonte: "Nuk është as fjalë ndonjë fallxhori, po ju nuk përkujtoheni." Atëherë pyeta veten: çfarë është atëherë? Dhe në çast se dëgjova të lexoj: është zbritje prej Zotit të botëve. Kur dëgjova dhe këtë, mu drith trupi dhe filloj të më bëj përshtypje më shumë Islami. Kontakti i katërt: derisa po ecte një ditë, shikon një nga gratë e muslimanëve me rroba ngarkuar. I habitur e pyeti: "Për ku kështu, o motër?" Ajo ja ktheu: "Po largohem që të ruaj fen time prej jush."
Omeri ja ktheu: "Nuk është gjë e mirë që polini vendin tuaj." Gruaja, e çuditur nga ky qëndrim i Omerit, shkoi dhe i tha të shoqit: "Omeri, dukej sikur do të pranonte Islamin." Burri ja ktheu: "Kujton se do të bëhet musliman Omeri?" "Për Zotin, nuk bëhet musliman Omeri derisa të bëhet musliman gomari i gjyshit të tij." Domethënë është diçka e pamundur. Kontakti i pestë. Vazhdoi në këtë gjendje derisa filloi të dëgjojë që Muhamedi po i përçon njerëzit. Atëherë i zemruar, vendos të shkojë dhe të vrasë profetin. Kështu, merr shpatën, e lyen me helm dhe thot: "Unë nuk e di kush është në të vërtetë, por ai po na përçon dhe unë do t'i jap fund kësaj çështjeje." Derisa del jashtë me shpatë në dorë, takon një nga muslimanët që e fshihte besimin. Kur e pa Omerin me shpatë në dorë, ai e pyeti: "Ku je nisur kështu, o Omer?" "Do të shkoj të vras Muhamedin," ju përgjigj. I friksuar se mos vret profetin, i tha: "Po si kërkon të vrasësh Muhamedin dhe nuk shikon motrën tënde më parë?" Omeri habitur e pyet: "Pse? Çfarë ka bërë ajo?" "Ka ndjekur Muhamedin," ja ktheu. Kur dëgjoi këtë fjalë, ai u çmend. Shkoi tek shtëpia e motrës dhe troket në derë. Në këtë kohë, motra e tij me burrin e saj dhe me Habab ibn Eretin po lexonin surën Taha. Kur motra i hap derën, Omeri e pyet: "Çfarë ishte ajo murmurim që dëgjoja?" "Asgjë," ju përgjigj ajo. "Më kanë thënë që je bërë muslimane." "O Omer," i përgjigjet motra, "po sikur feja që kam zgjedhur të jetë më e mirë se feja jote." Atëherë Omeri e qëllon me pëllëmb, aq sa fillon të rrjedh gjak nga buzët, dhe vathi që kishte në vesh e çan mishin dhe bie për tokë nga forca e pëllëmbës. Burri i motrës i thot: "O Omer, po sikur Islami të jetë më i mirë se feja jote." Atëherë Omeri filloi ta qëllojë edhe atë. Motra e tij Fatimia, duke u munduar të largojë Omerin nga i shoqi, i bie për tok libri që po lexonte para se të vijë Omeri. Omeri e shikon dhe i kërkon që t'ja jap. "Ti nuk je i pastër," i thot motra. "Shko lau një herë, pastaj ta jap." Shkoi dhe u la dhe e mori librin, në të cilën ndodhej surja Taha, dhe filloi të lexojë. "Taha, ne nuk të shpallëm Kur'anin për të munduar ty. Ta shpallëm vetëm këshill, për kujtim, për atë që friksohet. Kjo është shpallje nga ai që krijoi tokën dhe qiejt e lartë. E ai është mëshiruesi që krijoi tokën dhe qiejt e lartë. E ti është çdo gjë që ekziston në qiej dhe në tokë dhe çdo gjë që gjendet midis tyre, edhe çka nën dhe. Andaj, nëse bën shprehjen, lutjen haptazi, ai e di të fshehtën, madje edhe më shumë se kjo. Ai është Allahu, nuk ka Zot posti. Ati i takojnë emrat më të bukur." Pasi përfundoi leximin, pyeti se ku mund ta gjente Muhamedin sepse dëshironte të pranonte Islamin. Hababi, i fshehur brenda në shtëpi, i tha: "Është në shtëpinë e Erkam ibn Erkamit." Kur vajti tek shtëpia e Erkamit, trokiti në derë. Brenda në shtëpi ndodheshin 40 burra dhe gra që mësonin me profetin. Kur dëgjoi trokitjen, Bilal i pyeti: "Omeri ibn Atabi," u përgjigja ai. Të gjithë brenda filluan të dridhen dhe u friksuan. Por Hamza ju foli: "Çfarë keni kështu? Bëuni të fortë. Nëse ka ardhur për mirë, le të vi. Nëse kërkon të keqen, këtu më ka." Pasi urdhëroi Bilalit të hap derën, kur hyn Omeri brenda, Hamza nga pas e kapi për duarsh dhe e pyeti: "Ç'të ka sjell këtu?" Kur profeti i thiri dhe i tha: "Apro Omer," shkon tek profeti, i cili e shkund me dorë dhe i thot: "A nuk ka ardhur koha të pranosh Islamin, o biri Hatabit?" Me këtë mënyrë të foluri, profeti bëri dy gjëra. E para u dha vullnet të pranishëmbe të cilët u friksuan nga Omeri, dhe e dyta, njësi Omeri nuk njihte veç sjellje të tillë. Atëherë Omeri thot: "Dëshmoj se nuk ka zot tjetër përveç Allahut, dhe se Muhamedi është rob dhe i dërguar i tij." Në këtë çaste, shtëpia ku ndodheshin gjëmoj nga thirrjet: "Allahu Ekber." Më pas Omeri e pyet profetin: "O i dërguar i Allahut, a nuk i jemi në rrugë të drejtë?" "Po, Omer," ju përgjigj profeti. "A nuk janë ata në rrugë të gabuar?" "Po, Omer," ju përgjigj profeti. "Atëherë, përse duhet të fshihemi?" pyeti Omeri.
Që mendim ke ti, Omer, i thot profeti. Unë them që të dalim tani dhe të thërrasim, se Zoti është më i madhi, dhe se nuk ka Zot tjetër veç ti. Atëherë profeti i thot, ti je Faruku. Me ty, Zoti, e ndan të vërtetën nga e gabuara. Dalin muslimanët nga shpia Erkamit të rreshtuar në dy rreshta, në kryet e njërit Omeri dhe në kryet e tjetrit që ndronte Hamzai, kurse profeti në mes dhe të gjithë rrisnin, Allahu Ekber. Kjo ishte dita e parë në të cilën pranoi Omeri Islamin, tregon Omeri. Megjithse dolëm duke e thirrur në rrugët e Mekës, shumë njerëz nuk e dinin që unë isha bërë musliman, kështu që vendosa t'i njoftoj të gjithë për këtë. Shkova tek shtëpia e Buxhelit dhe Trokita. Derën e hapi vetë Buxheli, të cilit i thash: "A nuk e ke marrë vesh, o e Buxhel?" "Çfarë?" tha ai. "Dëshmoj se nuk ka zot tjetër veç Allahut dhe se Muhamedi është i dërguari i tij." Ai u përgjigj: "Ma prishe këtë ditë, Omer," dhe mbylli derën duke mërmëritur. Të njëjtën gjë bëra dhe me Ebu Sufjanin. Megjithatë, nuk ndjeja të ngopur. Dëshiroja që gjithë bota ta merrte vesh që unë isha musliman. Pyetja se cili është ai person që çdo fjalë që dëgjon nuk lë njerëj pa i treguar. Dhe më thanë që është Xhemil bin Muamiri. Shkova dhe i thash: "Dëgjoj Xhemil, do të të tregoj një sekret për mos ja thuaj kujt." "Mirë," më tha. "Unë dëshmoj se nuk ka zot tjetër përveç Allahut, dhe se Muhamedi është rob dhe i dërguari i tij." Nuk priti sa të përfundoj fjalën, por filloj të vrapoj në rrugët e Mekës duke bërtitur: "O Kurejshit, Omeri ka pranuar Islamin." E dija që njerëzit do të grumbulloheshin tek qabja, prandaj nxitova për atje. Kur arrita, filluan të më godasin dhe t'i godas, dhe kjo vazhdoi derisa më lan forcat. Kur parë se nuk po më ndaleshin, kapa njerin prej tyre, e shtriva për tokë, je vura gishtat në dy sy dhe u thash: "O më lini të qetë, do doja nxjerr syt." Dhe atëherë më lan. U ktheva në shtëpi të çlovem, por nuk mund të flija derisa i mbylla fëmijët dhe u thash: "Nuk do t'ju flas dhe nuk do më flisni derisa të dëshmoni se nuk ka zot tjetër veç Allahut dhe se Muhamedi është i dërguari i tij." Djali i vogël Abdullahu i thot: "O baba, unë jam musliman që prej një viti, por e kam bajtur të fshet prej teje." Atëherë Omeri e kapi dhe filloi ta godas duke i thënë: "Si e ke mbajtur të fshehur dhe më ke lënë mua në humbje deri tani? Po si kur të kisha vdekur jo musliman." Tregon Abdullahu: "Ta erë që e kujtonte pas disa vitesh, më godisa dhe më thoshte: Si do e lije baba në humbje, o birë?" Krejt kjo që përmëndëm, ndodhi në ditën e parë të Islamit të Omerit. Hasan el Basriu thot: "Do të vi Islami ditën e kiametit dhe do të kaloj para muslimanbe dhe do të thot: O Zot, ky më përkrahu, kurse ky më zhgënjeu. Vallë, çfarë do të thot për ne?" Derisa të arrijë Omeri, do të shkoj, do ta marr përkrahu dhe do të thot: "O Zot, isha i panjohur derisa u bë musliman ky burr." Thot Abdullah ibn Abasi: "Vazhduam të jemi të përbuzur derisa pranoi Islamin Omeri, dhe nuk mund të faleshi me zë në qabe derisa pranoi Islamin Omeri." I dërguari tregon: "Kam parë një ëndër që ditën e kiametit njerëzit do të vinë të veshur me këmisha, secili do të ketë veshur këmishë sipas besimit. Disa do ta kenë këmishën deri tek krahërori, disa të tjerë deri tek qafa." E pash Omerin, që derisa vinte, e tërhiqte zvarr këmishën e tij. Dikush e pyeti: "Me çfarë rekomendon këmishën, o i dërguari i Allahut?" Ai tha: "Këmisha është Islami. Mësimet e nxjerra nga ajo që u përmend. E vërteta do të triumfoj. Mos jeto vetëm për interesat e tua si Ebu Lehebi. Sakrifiko për mesazhin. Kam nevojë për gra që u japin kuraj burrave, si Fatime bintul Hatabi. Kushdo që është i fuqishëm dhe ka ndikim, Islami ka nevojë për ju, ashtu siç kishte për Omerin. Të varfrit mos të thonë që ne nuk kemi mundësi, por shihni Bilalin. Mrekullit nuk do të vinë vetëm se pasi të punojmë dhe të lodhemi.